Në vitin 1982, në Sokollanën e famshme, shumicën ndoshta nuk i din ku është ajo Sokollana, janë disa ndërtesat e vjetra, umbante një kitariat. Ka qenë janar, i kom pasur 15 vite, para me gaja. Edhe kemi kënduar me grupin tim, me dhe me shokët, kemi qenë grupi senator atëre, jo grupi bohemi, po senator. Unë, Sunoj, Ademi, Haliti ka qenë, edhe për herë të parë, jemi prezenturë me një dy këngë. Për herë të parë, kemi kënduar Shqip. Shqip. Kanë qenë edhe disa grupi shqiptare, mirë po nuk kanë kënduar Shqip. I vetëmi grupi jënë ka kënduar Shqip. Atëherë, me dy komponimet e tona autentike. Jemi prezentuar, atëherë ka qenë ajo prezentimi jonë i parë. Kemi pasë guxim, interesant, kemi pasë guxim. Kjo është viti 1993. Në diskotekën Paradiso, prapa Shtëpisë Kulturës, ku shënë bandë nëmë. Prezentim interesant ka qenë. Shumë ka pasur publik atëherë dhe me do të kanë qenë vizituarë mbrëmje tonë.